Jam në një shtëpi tipike të nivelit lartë Shqipërisë komuniste, me divanin 8.000 lekësh në atë kohë në mos gaboj, i cili në disa raste ishte më i vogël, disa raste ishte më i gjerë, edhe që uleshe këtu me koltukun 2 dhe 2 tekët, me tavolinën ansore ku mbaj dhe paketa e famshme DS, shiheni këtu, me pjesën e kësaj quaj komoja, jo komoja, po bufeja e famshme, 14.000 lekë, më duket ka qenë 12 apo 14, ku ka dhe disa perla. Për shembull, ky është kolinozi i famshëm. Mbani mend me këtë lanim dhëmbët, ky është sapuni Rogozhinës. Akoma era e tij më duket sapun Rogozhinë tipik, ndërkohë kjo ishte pjesa që qetheshim, pra pajisje dhe qethjes, edhe sapuni luks që ishte vërtet luksi i Shqipërisë. Ky është televizori Lura, shiheni, është funksional akoma me zë. Shiheni televizorin, komodina është e mbushur e gjitha me pjesët asaj kohe. Këtu kemi sobën 7 mishe që kishte sipër ibrikun e çajit dhe tenxhere me presion. Këtu është furnella me vajguri dhe këtu është i famshmi obodin, ishte po e quaj frigoriferi Jugoslav që ishte në çdo shtëpi shqiptare. Ky është obodini. Mbrapa ishte portmontoja me të vetmen pasqyrë të shtëpisë.